Një agresor palestinez vrau një shtetas izraelit dhe plagosi 4 të tjerë për para se të qëllohej për vdekje nga policia në qytetin e vjetër të Jeruzalemit. Policia izraelite deklaroi se ngjarja ndodhi pranë hyrjes së një objekti kulti të kontestuar, i njohur si Tempulli i Malit nga hebrejt dhe si një vend i shenjtë nga muslimanët. Reagimi i agentëve izraelit ishte i shpejtë. Brenda 32 sekondave ata u përgjigjën nga drejtime të ndryshme dhe vranë terroristin. Për fat të keq, kemi një viktim dhe 4 të plagosur, 2 prej të cilëve policë. Përplasja për objektin e kultit që konsiderohet i shenjtë nga të dyja besimet, ka shkaktuar episode të shumta dhune mes izraelitëve dhe palestinezëve. Lëvizja islamike e Hamasit përshëndeti sulmin e së dielës, duke e quajtur një gest heroik